Gjevajir Sukaj dhe Ervin Bulku kthehen në protagonist kryesor të fitores së Kupës së Iranit nga skuadra e tyre Sepahan. Në finale përballë skuadrës së madhe Persepolis, në një stadium të mbushur me 100.000 tifoz, shqiptarët kanë luajtur si titullar dhe Sukaj i ka siguruar barazimin skuadrës së tij me golin e minutës 59 që e ka çuar ndeshjen dhe në kohën shtesë. Dy gola të tjerë më pas nga një për secilën skuadrë kanë bërë që ekipet i drejtohen penaltive për të vendosur fituesin. Këtu, më të saktë kanë qenë të verdhët e Sepahan dhe mes tyre edhe Ervin Bulku. Tirana si i kombëtarës ka ekzekutuar mjeshtrisht penaltin e tij dhe në fund fati ka buzëqeshur atyre. Sepahan bëhet kështu fituesi i kupës që njihet si Kupa Hasfi në Iran, ndërkohë që në kampionat renditet në vendin e dytë, kur mbetet edhe një ndeshje për të luajtur, por është 4 pikë larg vendit të parë dhe 1 pikë më shumë se vendi i tretë.